Në Greqi dhe Portugali u zhvilluan të mërkurën greva kundër masave shtrënguese ekonomike. Në Greqi greva ndërpreu transportin publik, shërbimet me trena dhe tragete, gjukatat dhe shkollat. Shërbimet në spitale dhe ambulancat funksionuan me ekipet e emergjencës. Mijëra punëtorë protestuan në Athinë kundër përpjekjeve të reja të huadhënësve që qeveria të bëjë shkurtime të reja të mëtejshme të shpenzimeve. Përfaqësues të Bashkimit Evropian të Bankës Qendrore Evropiane dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar janë duke u takuar me zyrtarët grek për të zgjidhur problemet buxhetore, përpara se huadhënësit të lëshojnë kostin e ri të huas për Greqinë. Në Portugali vetëm gjysma e trenave ishin sot në punë, ndërsa punëtorët protestonin kundër shkurtimit të pagave dhe përfitimeve të tjera. Lisbona vendosi të shkurtojë shpenzimet për transportin publik në kuadër të marrëveshjeve me huadhënësit ndërkombëtar në vitin 2011.